tjetër. Po këtë po tham. Patjetër. Kam të thënë dhun. Si e ndërton marrëdhënien? Dy njerëz kanë në dorë që ta bëjnë një gjë të funksionojë, për aq kohë sa kanë një interes përbashkët që dashuria ndaj. Po këtë po flas. Në momentin që un jam i lidhur me ta vënë telefonin ty, e ti nuk ma jep. O diçka po ka diçka për të fshehur valla. Ore, secili zgjedh gjën e vet. Zdo se bën çështje për mua. Zdo jep dorën kalofsh mirë. Ore si për mua. Zoti, ti ruaj Zotin. Ore si për mua. Jo të gjithë janë për të gjithë. Qenia jote selekton robin që do. Ti rrash dashnin me ty. Fakti që s'përputhemi, o do e bën funksionoj ose s'bëhet. Mbaroj. Patjetër, un jam gocë kompromisin marrëdhënie, që do thotë un kam qenë kokderrë vet. Dhe un nga kokderrëlliku im, un kam humbë edhe njëri që e du. Po. Dhe sot, që unë jam më e pjekur dhe më e rritur, them dy gjëra ndoshta kisha bërë ndryshe. Po kjo vjen edhe marrëdhëniet e mëparshme, se ne njerëzit na lëm bagazhe me vete. Ne çdo marrëdhënie që kalojmë, ne na lëm nga i shej 2, 3, 5 leftovers ta, që i kemi aty. Edhe janë shumë mira. Duhen. Vetë mira, janë vetë këqija. Po jo, duhen. Mu kanë prishpun. Mu kanë prishpun. Duket se kanë prishpun, po të kanë rregulluar. Mu kanë prishpun. Duket se po kanë prish. Se di çka ka gjë, robi duhet më ushëro. Ne jemi njerëz, si kemi nevojë për njerëz, për dashni, për afeksion dhe un për shembull kam bë gabimin që nuk i kam lënë kohë vetes, me shëruar 2-3 gjon dhe tjetri i ka hungur kot. Un për këtë sjell. Mos po tham akuzoj njerëz valla. Jo, jo, i ka hungur në sensin që kam qenë me nerva dhe me mbledh nga marrëdhënia e mëparshme që më ka shtypë, më ka bë, po un kam net se kam qenë i dashuruar me vllajë dhe kam net aty e kam hungur gjitha. Dhe, tjetri që un kam pas dashur, që më ka dashur me shpirt dhe më ka dashur si duhet me dashur. Unë ja kam mërzit shpirtin, se e kam pas shpirtin e mërzit. Edhe për këtë s'jam. Që do të thotë, ke tre plagë, shëroja të tre plagët, se se ka përbosh tjetëri me të shëro. Ama... Jo, unë s'po të thamë, Vladi. Jo, jo, nuk po them... Ti shprazë që i natin tjetëri të burin. Ajo gjëja unë mbyll. Ajo gjëja unë mbyll. Unë e kuptoj shumë mirë atë që thua. E kuptoj shumë mirë atë që thua. Se jemi, gjithë njerëzit janë ndryshëm. Dhe se cili gjenë atë që i përshtatet. Nëse të përshtatet, ecën. Nëse të përshtatet, ecën. Së është problem fare. Ti je njëri që kontrolon telefonin, e dashura jote, ose do jetë dakord me faktin që kontrolon ti telefonin, ose s'do jetë. Nëse s'do jetë, dhe do të dojë, do sakrifikoj. Nëse se bën, ka rrugën e të hapë. Normal, normal. Pa tjetër. Së kemi nda apë, ajo vajzë ti që donë, pëse nuk ta jetë telefonin. E di që ka një gjë, ka një detaj. Detaj e është që këto gjëra i nda njerëzit, mos të përpus shmëria, se nuk është të dalin brirë. Nëse ne të dy nuk përshtatemi mindsetin që kemi se si funksionon një marrëdhënie, si jemi për njëri tjetrin, sa do të duhemi. Unë për shembull jam dashur shumë me ish partnerin tim. Unë isha kokderre, nxitohesha, rra, i fliste për mirë, se kisha traumat e mëparshme. And I was aware of that. Po pa ta kohë me ushëru, dhe rrugës nuk ushërova dot. And we failed each other. Dhe unë sot, që e kam e du me shpirt edhe kam mikë edhe jemi prap shumë afër njëri tjetrit dhe si ta kemi riskun, ndoshta edhe një ditë bëhemi bashkë. Po ti bëj pyetje çile edhe, se kena jortë e diskutu. Që do të thot, shoroj. Me ta kërku burrin telefonin, ai ajep. Si? Me ta kërku burrin telefonin, ai ajep. Sutin që po. Bravo. Po, ama te burri. Ma i shembull, edhe për shembull ditëja. Po ta kesh i dashur. Po don. Po, e don. Ti e don. Ai ta jep telefonin ti. Me ta kërkuaj telefonin ti, aje? Po, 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 sikur s'ka vlerë këtë gjë. Jo, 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 si s'ka vlerë, më vla. Ai vjen edhe totu në ty nuk ta besoj, kam një... Ka një fiksi, kam dyshime, vla, kam dyshime. Jepet, po, do shumë dyshime. Duket shumë si budalli. Mu të vërzitesh për pjesën që ka besime të ty, pa dyshime. Momentin qaj, ta jep telefonin ty. Se du ta kesh ti problem jep telefonin ty? Jo, jo, se kam problem, po se nuk e shumë farë këtë gjëndë, se kam nuk... Nuk e konceptoj këtë me kontrollu telefonin ose. Po nëse ai është i gatshëm, ai ta jep vëlla. Na. Po pra, po. Po thot vetë një njeri që është i pan ashtu. Një sekond, një njeri që është i pastër, e jep. Një njeri që ka harruar të shigjëra, po pritet mos ka marrë një gjë dhe nuk e jep. Ka një gjë më. Po, do ta shmërtohet me një gjë më të madh. Në privatësi, me hyn privatësi. Ka një gjë, shiko. Unë nuk e kam. Goca mund të ketë shok që ka shok të ngushtë, e kupton? Dhe ti e di që i ke shok, mund kesh dalë me ta i qinder, mund kesh me i gotë 5 vjeti lidho, bla. Dhe i ke takua ta quna di qinder, i ka shok fëmjërije, i ka si blezër, e kupton? Po kanë mënyrën e tyre të komunikimit, që ti se kupton. Keq interpretohet. Ti një mesaj që mund t'i ketë shkujta jo e bukra dheut,
dhe i thot kjo, ku jeti oj bukri im, ku di gjohëm, qa shkuj ma betë, qa në këto mesaje? Po moraj shëmbull kodi gjithë të rrasë. Po të folim për këtë temë, po nësë po folim për këtë temë. Po ne hiçfarë nuk e kam atje. Po flet për sniti. Tjetri nuk ma beson. Atu atje është problemi. Jo, jo offending me. Po si jam të ofendu ku unë ta jap telefonin? Ty. Po nuk ta kërkoj unë telefonin. Edhe që më ka telefonin që të punë telefonin. Po të mërzitse veprim fakti që nuk ka po ja telefonin. Për shembull, po na vërtetuar kërkoj ti një telefon. Mos besim olla. Me domethënë. Duhet edhe unë nga ana tjetër, se më duket budallik tash, nuk unë nuk kam arritë në herë më pikë me telefonin. Më shoh në telefonin, se nuk kam çfarë mos më vi edhe më thon kam një. Po është, është ofenduese, më shkon në shtëpi dhe më thon ai tjetri, më vjen çik kontrolloj telefonin nga hiçi. Ose i bie që ka dyshim vetë, mendoj se janë të lidhë pa konsoliduar, se lidhë pa konsoliduar, ka siguri të mashkullit këtu. Një mashkull që vete në shtëpi dhe i thot femrës më jep çik çik telefonin, nuk ka dyshime. Ka pasiguri. Po. Ka pasiguri? Ka pasiguri të vetë. O, vla, o. E di që ka lënë gjëra mangut vetë, dhe do me... Po me ndojnë se kjo ndodhë ku shikoj një ndryshim. Do me e fajnë asaj të thotë, kush është ky që të thotë i shkemi. Ose ka shkas. Ja, jo, ose ka gjënë së vetë pas taj. Do me gjënë një së vetë. O, pra, ka pasiguri, këtë po të temë, ka pasiguri vetë. Jo, jo, këtë dhe një dhe mund të themë për shumë. Tashtore për vetë, e dhe të nga të të birë në të rëshime. Ose me re shikoj të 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 Ta marri pa. Okej. Pa ta kurtuar. Ato që nuk ha. Ju më shoh shifni ju, shifni unë shoh ndrysh, tjetër shet ndrysh. Ka shumë arsye. Ka shumë lloj arsye është. Ka shumë arsye dhe arsyet janë personale zakonisht. Arsyet janë personale, normal. Ka shumë arsye. Diku s'ka besim. Kur je me femrën në krevat dhe i bi telefoni 5 ditë rresht, 3 mëngjes i vin mesazhe, pa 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 pa. Ju vini gjatë ditës. Është më legjend. Është mami, mami, çfarë mam 3 mëngjesit, më jap ta shoh vjer. Sa shumë mund t'i thush për shembull, po ti bi 4 mbiesi telefoni 15 vjet. Po ke dyshim apo thonë nuk? Nuk me sa. Po jo, kjo s'është dyshim, kjo është shiqare fare. I vi lëra të telefonit në kam syrin tak. O vlla, ku ke dyshim apo thonë? Kam dyshim por kam dyshime. Tani ti po më ma hek dyshimin, a më hek telefonin? Që është 24 orë mua. S'ka pas pikë. Ti më pastru mu. Të dash i shëm. Po ndodhi po ndodhi kështu. Po s'po thon nga hiçi më bu, s'po thon që jeni. Jena të lejtë tavë lima e pak telefonin. Po jo, ke edhe nga kështu që i të net mirë bukur. Shumica, shumica kështu nga hiçi. Jo, se kam qarë telefonin ta shoh. Po vla, kur jeni krevat, zën tavolinë, zën makinë, do bën një udhtim, si pushon telefonin gjithkohës. Nga i shumë dikush dhe mundohet dhe shef që ndihet në ciklet, si shumë fshe. Ti do çak çak e kush është? Ës mami, çka mami? Merja mamin vetë telefon. Çka ke gjithë shkrumbi? Pse se merr telefon se me mua është? Po po këtë po them. Që më lëndë si mut, nëse është s'ish mami, e kupton? Po vëlla, për rast të dyshimesh po them. Jo kot, jo nga ishi, jo. Jo tash si djali, telefoni, ai djali që jam fol me mamin im edhe me babi im normalisht, ton telefon, shko merr telefon nuk po nin. Jo, jo. Po janë këto djalë. Shiko, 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 më fal, shiko, po them, po themi këtë gjë. Themi këtë gjë, po i dashin shembull. Nëse you're in bed, a ke parasysh the girl's phone like ring like në orën 3. Në 3 të mëngjesit, 5 nights in a row, a ke parasysh? Po nuk ka edhe kizit... të zile. Jo të zile, më i vinë mesaje, tak, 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 tak. Pura të dyshime, vla, ke dyshime më burë, që ajo flet me dikën... Si të kalin këtë dyshime, ke pa cilje? Na, ora ka arë dyshime, nuk ka lidhje se si ka arë, po ke dyshime. Pa e ke dyshime, vla. Ta një tip, po me më pastru dyshimin mu. A ma jem telefonin, vla që kem dhonë ratë. 4 vite, marë. Unë mendoj... A, nësë se di. Po ta mash këshirë nga unë, bisa më i madhë. Ta kesh për gjithë jetën. Edhe po pa dhe dyshime mbaj për vete. Përpiqu ta ta zbulosh. Po çe ku ta gjesh, jo vaj. Ku ta gjesh të tradhtoj? Sa më shpejt ta zbulosh të tradhton, aq më mirë se i bën der vetes. Po zbulon robi valla. Kjo zbulon. Momentin që ajo se din që ti po ja kërkon tak më pak telefonin. Nëse ajo s'ta jep, bish ka kry punë i muhabet. Ja, s'ka kry punë. Mbas s'ta jep se ofendohet, thotë. A, ofendohet. Po valla, mund vjet shumë e pastër edhe ofendohet, thotë. Telefonin. Po valla kam dyshime më bu. Se është privatësi. Nga të dolën dyshimet? Ja shpjegoj. Nga këto, nga këto. Se ja fut kotë. Po ma jep ta shof. S'ta jep. Okej. Po lësh mirë. Po do lësh një femër që do me mishë me shpirt për kaq gjë. Nëse ajo mund nuk ma hek. Nëse ajo nuk mund nuk mi hek dyshimet. Po to vëlla, un jam gjithë ditën, me ty, gjithë natën me ty. Gjithë ditën me ty, gjithë natën me ty. S'kam dhënë asgjë mangut. Ke dyshim ti se po do të sjam tan ditën me dhënë. Nuk është sjam gjithë ditën me dhënë. Po ti s'do jesh, po të kesh një marrëdhënie të konsoliduar me një person dhe bëni gjithë punën ndryshme, nuk ke. Ti po thua me ne sinferm.
Jo si më fermë zemër, po ti do bësh punët e tua. Kam punën mia, kam punën jo, mund vjen ndyshim, vjen i laf, më vesh, vjen i muhabet. Pa te problemin e ke dhe me personat e tjerë. Nuk e ke vetëm me personin që jeni në marrëdhënie. Po vjen muhabeti nga i shok, vjen. Po me këtë do jesh. Po thot shoku vëlla, filani. Nëse arrin muhabeti që shoku jo do të vi me të thënë një gjë. Po shtive kamë që shok ka, do të mirë, no vëlla. Do të mirë, o shok thot. Çështoj çështoj, shive erë. Po problemi normal që do e bëj. Valla shoku që thot ç'do bësh ti? Nuk po thot, nuk e shoh. Shoku po pati dyshim vet. Rierun vet dy ditë s'ka gjë fare ty. Dhe po e kuptoj që e pa, dëgjoj valla, mbesh jo prej shokut, po prej kujdo më bësh. Shoku sa shok thot, o valla çtu çtu muhabeti ja kam bën, normal që e besoj shoku. Se kam shok mund. Normal që e besoj. S'ka nevojë fare çka ti thon mund të sa i jep telefonin. Po nëse të vjen më bësh. Shoku që shok, që e shok tamam. Normal. Po e ka zbuluar. Po si pëlqeu diu, po se pëlqeu diçka e rrug vet një hap sa ta kapi mat. Derisa ta zbuloj. Po më bëhet diu. Vjeti tregon na vlla, thot, "M'fal, e di që ke grumë kalamaj, ku dëgjon se ke shkëndrojë." Po çapo ndot. Edhe mos ikmën në shtëpi, thot, "Le e ri këtu se po shkojmë di marr rrobat." Shoku gjë shon nga shoku, valla, mora i shemu shoku. Mund vjen nga kudo, nga kushdo. Po këtu tash i shikoj kush problemi. S'mund vi nga s'mund vi nga unë. Bash të jemi shok të ngushtë. Jemi miq, po jemi shok të ngushtë. Unë mund vi. Po vetë puna i mua beto vëm vart ku të vjen më. Po mor vlla. Po ti nëse ve llafin tim, para llafit të femrës që ke gjetur. Ve shef diçka më burr, që mund të kesh dyshime më burr. E shef diçka më ke dyshim më. Po mund t'ja ke fut portës kokë, ajo mund të ajo nuk ka lidhje nga dyshimi, rëndsi ka që vjet dyshimi. Vi të themun. Themun, zese je martu me Baby Jean. Kot, më falset ma shemë. Je i lidhë me Baby Jean, ke 3 vjetë. Dhe kjo da konë qunin e gjajës, u si anjof. E shof që takohen, përqafohen, shkojnë për drek, kjo jo, ka 5 vjetë pajta ku vitë them dy. Dioni, se dizish puna vla. 3 orë kanë dhejtë restoran me tjetën, si ja ka lëshu dorën, jam përqafuja, mbohet, për sotu i makinë dhejnë shpi. Shkoj pys. Mi për telefonin? Shkoj pys. U shkoj filani. Mral parë. Shkoj pys. E pys i erë. U shkoj filani. E, rrath parë gjithë të dojnë gjithë. Ma vërteto. Si ta vërtetoja jo? Si ta vërtetoja jo? Po gjena e mënyrën se çunë gjogje, ke si efort ata në but. E para një herë nuk arrin deri në atë fikse sepse për gocën. Ajo, dëgjova një sekondë, e kupton sa ulse është për gocën? E kupton sa ulse është për gocën, tash të marrit çunë gjaj telefon, ti thot fuj çik ti të dashuri ti gjishim bash. Po normal do të kam të po me burrin e Win lokal, po normal që do të më bëj atë gjë. Shikoj Dionis. Normal që ke për ta marrë atë gjë. Ulë të më bëj. Dionis më dëgjoj pak, çse ti ke. Ti më bëj po për shembull. E shofun zese an bash. E shofun këtë tash. Kjo është me çunë gjajës. Po. Po. 3 orë, përqafohet, puthet, ven, han, drekshë, përcjeve makinë e shpia, ju në vete i them ti, Dionis, shok si jemi vla, po t'kam mitë du t'mirën, e kam pa me i qunë 3 orë restorant, o vla isha një gjitë, këshu. Edhe unë i thosh që. Ta shi, kush konë shpi, thot me të ke qenë. Pa i do të ke ditu së 3 orë, me qunë e gjazë, dhe i ka të qunë e gjazë. Edhe unë i do të ke ditu së 3 orë, me qunë e gjazë, dhe i ka të qunë e gjazë. Se grua ime është puna ime dhe ti shko me gjitha të meshkujt, meshkujt, duhet të kejnë një loj barriere që mështë të në asë të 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 të